I kemi edhe dy aktorë të Akademisë së Arteve në Prishtinë, të cilët do të vinë në skenë për të komunikuar diçka të tyrën, nuk e di se çka, nuk kemi planifikuar asgjë, nuk e di pse doni të jeni sonte në skenë. Doni t'ja u lëshojmë skenën, të jeni me Teutën, Qysh t'keni qef ju? Jo, si të doni ju. Lene bre, lene bre Allah i le. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Ne kemi një problem gjithmonë kur ftojmë, kur e bojmë një kërkesë, gjithmonë ndodh e kundërta. Këtu festivali zhurma, ndërsa jo gjithë mbani qetësi. Ma zhurmë, ju lutem, ma zhurmë. Po, me të thonë drejtën, mu po më duket që kemi hy dikun gabim. Po më duket që kemi hy me naj klasë dhe jemi duke mbajt mbledhje me prind. Po, si pas kem pru tonë prind. Jëm bo me i ftu, për pëzojmë për i ftojmë për festival, si mi thirë ndarsëm. E ftojmë Shkelzen Jetishin me familje. E ftojmë Ilir Shakirin me familje. O, më falni, Ilir Shakirin me familje. Nysret Muqi Qin me familje. Dhe familjen Krasniqi komplet me dhondër. Besa. Fander. Po, Besa... familja Krasniqi vjen edhe me një person ma shumë. Po, me të madhin Hashim Thaçi. Dhe kështu, së shpejti në treg do keni albumin më të ri të familjes Fejzullahu dhe plus 3 videoklipe. Po, videoklipi i parë, Sabria me klipin Dikur isha vetëm. Me klipin e dytë, Sabriu dhe Ermali me këngën E tash vet i dyti. Videoklipi i tretë, Sabria, Ermali dhe Nipi me klipin Jemi familje Kallavllak. Faleminderit. Të dashurit tanë, pra ju, artist të cilët me muzikën tuaj na sjellni ngrohtësi, gjë për cilën ne ju falenderojmë. Dhe ne kishim në plan të ftojmë dy persona, por do të kishin ardhur tre. Por tani e kemi vetëm një në skenë dhe janë dy. Është Teuta dhe vajza. Dhe vajza, po. Pra, Teut. Është ju përshëndet, besomni, momentalisht. Teutës shumë suksese dhe vajzës së saj fat dhe lumturi në të ardhmen. Faleminderit shumë. Pra, Tonin e ftojmë Tonin në skenë. Teuta na iku pak më shpejt. Për të ndarë çmimin, se ju ka kap çmimi me një çmim tjetër, se nga dojnë mu da hiq. Çmim mas çmimi. Jo, ma mbaj mirë. Ta mbaj unë? Jo, unë do t'ju mbaj. Ta mbaj unë. Okej. Kush po i mbani, kush po i jep? Ne shkojmë me të nominuarit. Pop videoklipi meshkujt. Të nominuarit janë. And the winner is... Fituesi është... Do ta themi të tria. Ani, prit veç pak. Prit veç pak, se më ki gjuhë. Shkojmë. Hajde. Po vjen era mali. Ermali! Poshtë. Ku nipi? Urime, suksese, suksese. Sot ka fest në qerdhën tonë. E fiston ditëlindjen Ziko jonë.